Përshëndetje, miqtë e emisionit Ju Flet Prishtina dhe mirë se po takojmë edhe këtë shtunë. Në këtë edicion do të flasim për zgjerimin e rrjetit të kogjenerimit që po bëhet në kryeqytet nga Termokoz. Do të kuptoni se cilat lagje do të përfshihen si vjet në kogjenerim. Po ashtu do të flasim edhe për 1 qershorin ditën e fëmijëve. Kemi përgatitur edhe kronika tjera të cilat do t'i mësoni gjatë këtij edicioni. Ende ka fëmijë që punojnë sheshjeve rrugëve të kryeqytetit. Organizatat për mbrojtjen e fëmijëve po kritikojnë institucionet se po bëjnë pak që të largojnë fëmijët nga rruga e shfrytëzimi i tyre në punë. Në komunë thonë se do të ndërtojnë strehimoren për ta. Opozita po kritikon ekzekutivin e komunës së Prishtinës se ka ndështuar në realizimin e shumë projekteve kapitale për shkak të mos angazhimit të mjaftueshëm të tyre. Ata kërkojnë dorëheqjen e Shpend Ahmetit. Ekzekutivi thotë se fajet i kanë shpronësimet e procedurat e prokurimit në vonesën e realizimit të projekteve. 30 ndërtesa të lagjes Kalabria, 2 objekte të vjetra banesore në Ulpiana e 6 në Matine, do të kyqen si vjet në rrjetin e ngrohjes me kogjenerim. Termokoz ka njoftuar se në rrjet do të përfshihen edhe disa institucione publike. Vizitorët e parkut Gërmia po ankohen se komuna e Prishtinës ka investuar pak në këtë park, andaj kërkojnë që të shtohen shtigjet për bicikleta, ndriçimi e ulset. 30 ndërtesa në lagjën Kalabria, 2 në Ulpiana e 6 në lagjën Matine, do të kyqen në rrjetin e kogjenerimit nga Termokoz për si vjet. Ne do të kuptojnë nga kronika në vazhdim se cilat lagje tjera do të përfshihen dhe nëse do të kemi, po ashtu edhe institucione publike që si vjet pritet të ngrohen nga kogjenerimi. Kjo pajisje ja mundësoj tashë disa vjetë Fuad Vehapit të nxehet me rrymë. Pasi që rrjeti Termokoz nuk është i shtrirë në lagjën Kalabria, kjo ishte zgjidhja vetme për të dhe komshinjët e ti. Dhe tash kemi pas shumë halet më laja se për këtë nxemjes, se jenë nxehet vetme alternative kemi pas rrymë. Këto banese jenë ndërtu edhe pa o gjaka, edhe rrugë dalje tjetër s'kemi po akon ekstrem shtrejtë. Por këto hale me ngrohjen, shumë shpejt do të mbeten pjesës e kaluarës për një pjesë të Kalabrisë dhe Matit. Termokosi ka filluar punimet për zgjerimin e rrjetit në këto lagje të kryeqytetit. Punimet kanë filluar fillimisht në lagjen Kalabria, ku do të ketë numër më të madh të objekteve banesore kolektive që do të jenë përfituese nga ky zgjerim i rrjetit të ngrohjes. Do të jenë 30 objekte banesore që pritet të kyqen në rrjetin e ngrohjes, ndërsa 2 objekte të vjetra banesore do të jenë lagjen Ulpiana, të cilat do të jenë po ashtu përfituese sa të këtij projekti, ndërsa 6 objekte të reja banesore do të jenë zgjerim i rrjetit të ngrohjes në lagjen Matine apo më saktësisht përreth rrugës B. UKA tregon se projekti financuar nga Komisioni Evropian nuk ka mundur të përfshijë krejt Kalabrinë. Për shkak se këto matje dhe vlerësime paraprakisht i ka bërë një kompani konsulente e angazhuar nga Komisioni Evropian, e cila për muaj me radhë para 2 vitesh ka bërë gjitha ato matje dhe vlerësimet e duhura për të vlerësuar kapacitetin për zgjerimin e rrjetit të ngrohjes dhe sipas atij studimi pra ka dalë se kapacitetet ekzistuese të rrjetit të ngrohjes kanë mundësi për të kyçur vetëm 30 objekte të lagjes Kalabria. Lajmi për zgjerimin e rrjetit të Termokoz ka gëzuar kryeqytetasit. Deri tash na ngrohëm me rrymë. Tash e mas është një lehtësim shumë i madh që Komuna e Prishtinës ka vendosur me shtri rrjetin e nxemjes qendrore dhe në këtë pjesë të lagjës Emsher. Besoj që ka më qenë një lehtësim shumë i madh për gjithë banorët të kësaj lagje këtu, për çdo banor kësaj lagje është shumë mirë. Si janë nxemje, me nxemje, me grealicë, me shka s'ka nxemje, kanë mujtë e modhejzë dhe boca plini, u kolë krejtë, po kjo ko është pështimi madhë. E për pjesën tjetër të Prishtinës, zgjidhje mund të ketë në të ardhme.
Kjo pra është vetëm njëra pjesë e projektit për zgjerime dhe rehabilitime e rjetit të ngrojes, nga se një pjesë tjetër e këti projekti parashiet zhvilluat me qeverinë Gjermane në përmes Bankës Gjermane për zhvillim, e cila tashmë ka ndarë 10 milion euro për këtë projekt. UKA tha se punimet pritet të kryen brenda 18 muajve, kurse kostoja projektit ka shifrën rreth 9 milion euro. Sot është një qershori dita e fëmijëve. Shumë prej tyre marrin pjesë në aktivitete të ndryshme sportive e kulturore. Por një pjesë e fëmijëve, ndoshta jo numër i madh, por i vogël, shesin. Kanë zgjedhur që në moshë shumë të vogël këtë ditë të punojnë. E konsiderojnë shqetësuese në koalicionin e organizatave jo qeveritare për mbrojtjen e fëmijëve. Si pas indeksit për mbrojtjen e fëmijëve, tri fushat më kritike, ku nevojitet të ndërhyrje e më njëhershme, është mbrojtja e fëmijëve në situatë rrugët të cilat kërkojnë lëmosh dhe fëmijët të cilat punojnë punë të rënda, që është po ashtu problematik shumë e madhe e komunës së Prishtinës, fëmijët me aftësi të kufizuara dhe fëmijët të cilat janë viktima të përdorimit të substancave narkotike. Për njëre nga këto kategori, në komunë thanë se kanë gjetur zgjidhje. Në bashkëpunim me Tërës dhe Somë, jemi duke e bërë një koncept në cilin mëtojmë të ndërtojmë një qendër ose të funksionalizojmë një qendër për në trajtimin e fëmijëve në situatë rrugë. Që do të kjo? Kjo në kuptën që fëmijët cilët janë lëmosh kërkus ose bëjnë punë trana, kanë keq trajtim nga prindrit ose shfrytëzohen për të bërë qëllime të ndryshme nga prindrit ose familjarët e tyre, ne i marrim dhe i trajtojmë së bashku me punëtorët social sigurisht. Ndihmë pritet të jetë edhe angazhimi tyre në aspektin edukativo-arsimor. Ne kemi bërë marrëveshje të nxënshme me New Age School, me të cilën ne angazhojmë së paku 100 fëmijë për mësimin e gjuhëve tuaja, këtë rast gjuhën angleze dhe gjermane, ku ata largohen nga veshët e këshia, ta nxënë mashtu, ta të themi ashtu, dhe shkojnë për të mësuar gjuhët huja, me cilën të i largohen nga rrugët e këshia. Por si pas Kelmendit, situata zërë se të të përmirsohet deri sa të mos rritet bugjeti ndarë për shërbime sociale. Kemi infrastrukturë të mirë, dhe më të nësaj përket kornizës ligjore, por në anën tjetër kemi mos zbatim të kësaj kornizës ligjore, qoftë nga nivelli qendror apo dhe nga nivelli komunal, ngecim shumë në ndarjen fillimisht të buxhetit për shërbime sociale, që krejtë në fund të përfitojnë fëmijë të cilët janë në nevojë për mbrojtje. Aktualisht nuk kemi një grant specifik për shërbime sociale në komuna, në mënyrë që nga ky grant do të mund të ndonin mjete dhe buxhet për të ofruar shërbime. Klan Kosova ka kërkuar nga policia statistikat e rasteve të shfrytëzimit të fëmijëve në punë, por tre ditë sa priti, përgjigje nuk mori. E si pas raportit MIC të vitit 2018 të Agjensisë së Statistikave të Kosovës, 6.8% e fëmijëve të intervistuar janë përgjigjur se kryen punë të rënda, derisa 61.4% kanë deklaruar se në ta është ushtruar dhunë fizike dhe psikologjike në muajin e fundit. Opozita dhe shoqëria civile po e akuzojnë kryetarin e komunës Shpend Ahmeti për dembelizëm. Sipas tyre, shumë projekte të cilat kanë nisur nuk po vazhdojnë, kanë mbetur në gjysmë, të tjera as që kanë filluar së realizuare. Por ne nga kronika që do të transmetohet tani, do të kuptojmë se cila është arsyetimi i ekzekutivit për këto kritika dhe akuza që po u bën opozita dhe shoqëria civile. Afati prej 120 ditëve pun kaloi. E shkollet të Dragodanit nuk u kryen as pas një viti. Fundi nuk ju po ende as projektit për platon e kurizit. E hiq më mi nuk janë punet as në kolektorin në Kalabri e rrëth rotulimin në Lakrisht.
Për të gjitha këto projekte të mbetura në gjysmë, opozita fajson ekzekutivin. Në asarime nuk po mujna me kërku, sepse nuk po morin pjesë, nuk i kujti drejtush. Drejtori i arsimit nuk flet për infrastrukturë, a i mirëqenje sociale nuk flet për infrastrukturë. Po ju i kun takima, ashtu edhe kryetori Shpend Ahmeti është i mamë në lidhe në kovendin komunal. Kështu që këj mandat i qeverisjes në Prishtinë, për neve dhe si grupë parlamentar, edhe pse na nuk jena penge për qeset me jetë, si grupë parlamentar, i vetojmë që ka jenë të mirën e qytetarë, mirë po kjo qeverisje për neve është e dështuar. Bile për shkak të ngjesjes së të gjitha këtyre projekteve, Lidhja Demokratike e Kosovës po kërkon dorëheqjen e kësaj qeverisje. Me qenë të vetëdijshëm, qeveria komunës Prishtinës sot kishte dhënë dorëheqje dhe kishëm shku në zgjedhje të reja. Mirë po mandati është 4 vjeçar, po të morë parasysh që nuk punohet kur gjënë Prishtinë, as mende nuk e kanë me punohet. Si pas Besnik Muqicit nga Instituti Kosovar për Qeverisje Lokale, këto vonesa po ndodhin për disa arsye. Janë disa faktorë, pra e para ka të bëjmë me procedurat e prokurimit, e dyta me kapacitetet e kompanive, e treta ka të bëjmë me standardet e investimeve. Që projektet të menaxhohen më mirë, Muqicit ka një propozim për komunën. Do duhet ta segmenton të gjithë investimin publik, qoftë në shkolla, qerdhe, apo gjitha segmente tjera ta fokuson të vetëm në drejtorinë e infrastrukturës, për shkak se do të rritej kapaciteti edhe për mbikëqyrje, po edhe për kontrol të punimeve, edhe planifikim edhe projekte më të avancum. E si pas Komunës e Prishtinës, krejt këto investime kapitale pritet të përfundojnë shpejt, por problem për përfundimin e tyre për del të jetë shpronësimim. Shkaqet më të mëdha, problemet më të mëdha për të gjitha projektet, jo vetëm këto që i cekëm në këtë rast, po edhe në brenda qytetit, edhe në zonat rurale, problemet më të mëdha janë problemet profesore. Do të thotë, në shumicën e rasteve, mos thëmë në gjitha rastet, çdo projekt atakohet në pronë private, edhe desa të arrijë një marrëveshje, qoftë gojore apo çfarë do tjetër një marrëveshje mes banorëve, nuk mund të vazhdohet puna. Por, a mund të dihen kontekstet pronësore, ende pa filluar punimet? Mundin mu parashiku, na i dim pronat përmes drejtorisë e pronës atë katastrit, mundin mi identifiku gjitha pronat se kujt i takojnë, mirë po nëse shkëm me shpronësime, dhe të nashkonin shumica mjetëve, dhe të gjitha mjetët nashkonin në shpronësim. Si pas Fejziut, projektet e vitit 2019 nuk do të ngecin, pasi planifikimi është bërë në mënyrë më të mirë që problemet e tila të evitohen. Do të qëndrojmë edhe më tutje në projektet kapitale të cilat po janë zorë të realizueshme, në fakt po vonohen së realizuarit, disa prej tyre, si që pamë edhe nga kronika, nuk ka një surende të punohet në to. Tëftuar në studio, kam zotrin Samni Borovci, i cili është asamblesti Aliancës Kosova e Re, me të cilin do të diskutojmë pikrisht për këtë çështje, do të flasim për projektet kapitale. Zoti Borovci, Komuna e Prishtinës ka nisur së realizuarit disa projekte, por tash sa ko ka ngecur, është fjala për platon e kurrizit, ka nisur së renovuari në fund të muajit qershor të vitit 2015, nuk ka përfunduar ende dhe nuk dihet kur do të përfundoj, nuk dihet kur do të vazhdojnë punimet në të, gjendja nuk është e mirë në teren, i kemi edhe shkallët e lagjes Arbria, ato ka nisur në mars, vitit kalum, u janë bërë më shumë se një vjet, 2-3 muaj, ende nuk janë përfunduar, i kemi disa rrugë që tashmë ka njësë renovuar së asfaltuare, ato janë shumë dëbduar, apor ka në shumë lagje të kryeqytetit që i kanë rrugët e dëmtuara. Juve si asamblesti kuvendit në raportet që u kanë si edhe në bazë të asaj e besoj që edhe me qytetarët me votu e situaj po komunikon edhe në thua një se cila është dhe gjendja si për shkruajnë ata. Fëllëmisht faleminderit për ftesën, knasi gjithmonë të jem në Klan Kosova, veçanërisht për të trajtuar temat cilat kanë bëjnë me kryeqytetin. Atëherë në lidhje me projektet kapitale, fëllëmisht si këshilltar komunal tash në mandatin e dytë në Komunë Prishtinës,
vlerësoj që viti, do me thonë, këj viti pari qeverisis, nështëta nuk ka qenë viti maj mirë, i qeverisis, nështëta dhe i koalicionit, kemi pas revizje treja politike dhe këto ne kanë vështërsu nështëta dhe funksionimi, nështëta dhe punët, cilat kanë qenë planifikuar atë të ndodhin, kemi pas këtë ndarjen e vetëvendosjes edhe sot kemi një ambient ose një forcë tjetër politike, të me zonë që prej të ndodhës tashi kemi dy parti politike, brenda kuvendit komunal, mendoj që kjo e ka ullë pak intenzitetin, jo pak po begi shumë në sëllëmës në vitin e parë, dhe projektet cilat kanë qenë të planifikuara për vitin e parë, disa për i tyre tek tash veç janë duke fillu ose janë në procedurat të nderimit ose të ngjashme, gjithashtu mendoj që kjo nuk i ka kontribu fare mirë kësë situatë are politike në Komunë Prishtinës, sepse kemi pas levizit drejtërve, kemi pas ndryshime, kemi pas blokada, jo të mdoja, apo ko maskohe, edhe në kuvendin komunal, edhe mene që kjo e ka vështërsu realizimin e objektiva ose projekte për cilat këj koalicion është akordu edhe mbi bazën e cilit e ka marrë edhe votën e qytetarëve. Normalisht si këshilltar komunal në rolin brenda qeverisjes nuk është që e kemi shumë të madhë, një rol modest me më thonë. Pse po thua kështu? Sepse me vetë legislacionin aktual, roli këshilltarit komunal nuk është që ka në e fa roli shumë. Nështëta, unë menej që të duhet të kishin ma shumë rol, sepse ne eftohemi njerë në mujtë një seancë të kuvendit komunal, edhe prapërsisht këtu përfundën nështë edhe angazhimi shumicës prej asamblistav. Normalisht na kemi aktivitetet tona në teren, me njerëz në votus, me pjesë ndryshme të qytetit, me cilë të diskutojmë për problematikat mundohme që këto me adresu në ekzekutiv të drejtorit për kase, vashëse qëfar projekte janë, qëfar kërkesa janë, mirë po nëse veç i përgjigjëm pytjes të tjuj, menoj që është një farë vlerësimi jo fort i mirë, së të mos për vitin e parë, për qeverisjen, mirë po besej që tash në këtë vitin e dytë. Do të filloj të këtë delën, po thuaj. Paj, veç ka fillu, nështë, kanë fillu pak ma shumë projekte kapitale, janë në procedurë sipër dhe normalisht projekte kapitale duhet me kuptu gjithna që nuk janë projekte që kryen më në natës, janë projekte që marin ko, ka procedura, edhe ashtu administrata janë publike, ka këtë shumë birokraci, dhe janë procedurat cilat këto projekteve që janë duke i kalu ose janë duke ju në nështru, dhe besej që këto vitet të ashme dhe ashtu po e shohën të pakten, menej që tash është pak me konsolidume edhe qeverisja, ma në fund të është kompletu në shtave ekipa pas të relivizje që ka ndodhë në koalicjen, dhe tash në kuarë syje ma arsitu asë nasi këshëlltarë komunal po asë ekzekutivi para qëtëtarve se po më stopon dikushës, se po më blokon dikushës, se s'po ecim projektet konkrete. Flasim edhe pak tu, si një arsyetim që po jep Komuna e Prishtinës për këto vonesat, janë procedurat e prokurimit, për një arsyet tjil, u anullua dhe tenderi për ndërtimin e parkingut nën toksor tek fakulteti filologjik, por me tender nuk ka punë në Kurrizi dhe Lagjar Bria. Punët s'kan vazhdu, dëmë thonë, atëherë, menej që me shumë drejt mundet mu gjyku prej se cilët qytetar, prej se cilët opinionist që është vënu jashtëzakonisht shumë restaurimi i platos në Dardani. Dhe me thonë, është stërzgjot, edhe këtu jem i pak naqen edhe në si qytetar komunal, e kom adresu diso herë, si shqetsim në kuvend komunal, mirë po së vajtë dion, tash vishë është ka faza finale, edhe pse është një proces i stërzë gjatën, edhe pse menej që prap nuk është mëri objektivi. Jo, është e faza finale, por nuk djetë nëse do të vazhdojmë punimet këtë vit, me qënë se ka më spajtim mes kompanisë Regja dhe Komunës Prishtinës për qështje para, ata po kërkojnë më shumë para, dhe më thonë edhe të njëtën ankese kanë, të njëtën më smarveshe kanë edhe në shkallet e Lagjës Sarbria, dhe më thonë dy projekte të mëdha, pastaj, por si po ju duket kjo? Normalisht kjo nuk është as pak e mirë, as për qytetarët e Prishtinës, sepse me bloku mas pari me një vit komplet me bloku atë pjesë dhe qytetarët me shqesu gjithë dit me punime, me punime të vrajshda që nuk ka ndodhë në atë pjesë, normalisht nuk është e këndë që mas pak, së të mësë për banorët e lagjeve atë.
Mirë po, komuna ose ekzekutivin këtë rast duhet me zgjidhë, duhet me gjithë forma me me zgjidhë këtu edhe me me realizu sa më shpejt këto projekte, veçanërisht ato që kanë zgjat kaq shumë sepse është shumë e parësyshme. Shkollë të Dragodonit një fazë bag e mirë, sa e kom pa është kry, ato besoj që janë ka fundi, mirë po se për këtë platos është një nga prej dështimeve që lirësh me thonë që veç ka ndodhë. Cilat janë ankesa më të shumta që u kanë drejtuar juve si asamblesë, do më thonë ju votuesit tuaj. Çfarë edhe a keni mujtë me i adresu në kuvend dhe pastaj a keni marë përgjigje nëse veç dikush prej drejtorive për katë se ka intervenu për çfarë do që ka qenë ankesa dhe besoj më të shumë të ka të bëjmë me drejtorinë në shërbimeve publike dhe investimeve kapitale, rrugë, ndriqim. Absolutisht janë dy drejtorit që i preken është ta masë shumë të jetën e përdeshme të sesilit prej shtetarve dhe si tila këto dy drejtori zakonisht edhe në pytjet e tona se asamblesë në nëshme vërejt masë mirë në fund seancës, kur shumica pytjet tona janë pytjet e adresuara për drejtorin e investimeve kapitale dhe menaxhimit kontratave dhe shërbimit publike, që onë mërej që është krejtë e natërshme kjo. Zakonisht kërkesat matë mëdojat qëtarë janë kërkesat infrastrukturore. Do me tonë kemi, Prishtina është ka një nevojë të jashtëzakonshme në aspektin e infrastrukturës të investu. Sa unë e di, brand aktiviti do të restaurohen dhe do të shtrohen një farë njëre asfalt rrëth 150 rrugë, këtë me tonë kjo është një nga objektivat e drejtorisë të investimit kapitale, mirë po unë besej që kjo nuk është e tëra që ndodhë. Menej që këtu në këtë rast ka edhe kërkesa, nasi asamblesë marim edhe kërkesa për ndryqim, marim edhe kërkesa caktume për shërbime tjera publike që e prekin, ka kërkesa për transport, ende transporti nuk është është a nivelin më të mirë të mundshme edhe për këndër investime që e mbo në trafiku në urban, mirë po edhe njona prej probleme kryesore që e marim, dhe me thonë si është qëtësim prej gjithë dhe ditë prej forumeve të ndryshme prej banorve, është qështja e kaosit dhe parkingjev. Menej që kjo është nështat defekti që mas pakti kam rrimu adresu deri më tash prej qeverisis. E kemi ndërmarin Prishtina Parking, e cila ende nuk është, edhe pse e kemi votu në kuvend komunal, themelimin e ndërmarin 3, ende nuk është përfundu procedura, kompletimi, edhe ende nuk ka fillu me jetësu punën për cilën është themelu kjo ndërmarin. Menej që këtu tash në seancën arshme, cilin të ta kemi javën tjetër, është pikë rëndë i ditës një regulore cila trajton çështjen e parkingjev, që ka ardhur prej drejtorisë së shërbimeve publike, e cila do të dalë diskutim publik normalisht, dhe mendoj që është një prej hapav që është dashtë me ndodhë dje, mirë po ndodhë tash vonë edhe pse duhet sa më shpejt me... Sa janë aktiv drejtorët me punët të tyre? Çfarë keni mundur ju të vrejni si asamble? Me gjithse ju thatë që njëherë në muaj ma mbledhjet e kuvendit komunal, dollë që edhe dyherë, po janë rastet të ralla, vetëm nëse ka ndonjë çështje të pasgjitur ose nuk mund të shqyrtohen gjitha pikat e rëndit ditës brenda një seance. Po na thuaj se cili është vlerësimi juaj që ju e keni për drejtorët e komunës së Prishtinës që dorën zemër janë goxha drejtori, po cili është vlerësimi juaj? Nisim nga Alianca, është nënkryetari, pastaj kemi zotrin në Gzim Kelmendi që e ka një ndër... Gzim Mehmeti që e ka një ndër drejtorit ku ka mësë shumë të punë dhe ndështëta që i drejtojnë mësë shumë të ankesa, nëse mund të themit. Si e vlerësoni ju? Atëherë, si këshilltar komunal, përveç që adresimin të seanca, shumica prej neve praktikojmë edhe komunikimin online për mes e-mailave, aty në është adresojmë edhe ma shumë qështje, që so që adresojmë ka njerë në seonca, se në seonca pyti që janë funcionës mas një 4-5 orë seonës, zakonisht ndohë që s'qenë drejtore të aty, fatkesisht edhe pse ka drejtore përgjeshëm cilët zakonisht veç që ndrojnë, mirë po unë personalisht në rraset matë shumë ta e praktikoj formën e dërgimit me e-mail dhe zakonisht marrë dhe përgjigje, për që ka i falim dërej edhe drejtërt edhe në kryetarit, në kryetarit. Mirë po, menej që edhe drejtërt dhëtë me rritë intenzitetin
edhe të bashkëpunimit me qytetar, me grupet interesit, cilët normalisht preken çdo ditë prej vendimeve të kuvendit komunal të ekzekutivit. Mendoj që duhet me pas një bashkëpunim sa më të mirë me qëllim që me realizu objektivat për çka janë zgjedhë. Nuk e që muaj me japë notën në shta matë lartë. Matë lartë? Po, mendoj që është një farë komunikimi i knaqëm, dyre dikun, edhe pse këtu kemi tash në shta unë jam pjesë e koalicionit edhe së nëmës drejtorit tona, unë kom marë zakonisht përgjigje prej drejtorve, zakonisht... Ju keni marë përgjigje, se vlerësoni punën e tyre, se tash të përgjigje u kanë thyër, sa po i angazhonë në teren, se besoj që rrugëve po kaloni edhe ju, esë një gjatë gjithë ditës edhe vreni që trafiko në ora 8, në ora 12, në ora 2, në ora 4, mas dite, do më thonë është pjesa me madhe ditës është engarkuar me vetura, shumica rrugëve, një pjesë të tyre janë të dëmtuara, na flisni pak për problemi e trafikut. Absolutisht është diçka që Prishtina ndër në kumërin me boni zgjidhje të qëndrushme se përket zgjidhjes kaosit në trafik. Plani mobilitetit, po duveq me adresu shkëtimisht si qështje. Në diskutim publik nëse nuk e ka bojnë në mbledhjen e fundit është dashur që nga viti kaluar të bëtë në muajin qëshur, si që kanë thërë. Plani mobilitetit nëse i dëgjën premtimet e atëherë vetëvendosjes e zëshpendit bashkë me vetëvendosjen, është proklamu si përfundum. Do me thonë qysh në kohën e fëshatës gjithore. 2017 në muajin 7-or të tonë. Dhe unë mas një kohë që këtë plani mobilitetet dhe premtimet të ekzekutivit nuk ka arë kuvend, unë në Komitetin për Politikë Financa e pata propozu si pikë të rani ditës me shti dhe me prukë në kuvend planin mobilitetit, ka ardhë e ka pru ekzekutivin kuvend, të më zonë seancën e fundit, ka kalun diskutim publik, unë personalisht ajo një muaj, me legjë duhet të rrim në mbështes zgjidhjet e menqërat cilat një pjesë të tyre këtë plan veç i përmban, mirë po është sfidë këgja madhe e cimi i këti plani, sepse me këtë ndërlidhen edhe shumë ose është një plan që duhet në periud afat gjatë të implementohet komplet. Mirë po aty parashien shtigjet bicikletave, aty parashien rrug një kashe dhe shumë qëka tjetër, cilat endë nuk kanë filluar në shtatë tjetëson pak të në prej sa përshojmë ne prej kondit ose prej perspektives tonë. Mirë po besoj që është një prej dokumentev atë që duhet, unë personalisht e kom marrë me përgjithsi me shtuji sa ma shumë, se menej që pak të në disa zgjive i ofrën qytetit. Nëse ndalemi të drejtorit tona, drejtoria e investimeve kapitale, menej që ka bu një pun të mirë, fakt ka projekte kapitale cilat po flasë për gëzimin këtë rast drejtorin tonë, nuk po flasë për qeverisin e kalume, menej që jenë identifiku një pjesë e madhe rrugëve viti parë, nështë edhe ka qenë pak ma shumë identifikim i gjendjes, një farë skenimi i gjendjes në teren, ajo e mira që ka ndohë dhe është që kemi pas investime dhe në pjesë rrale në aspektin infrastrukturor, dhe me thonë edhe urbane dhe rrale, për dalën kalumën që ma shumë kemi pas në pjesën veç urbane, edhe kjo janë pjesë të gollakët, është pjesë e besis, dhe me thonë janë bu disa investime në këto zona që është menej pozitive. Sa i përket drejtorisë të parë që është drejtori e re, drejtori që nuk ka staf njaftushëm, nuk e di nëse... Por është krijuar me që se marveshja koalicionit ka qenë kjo dhe është krijuar... Nuk isha thonë që është kriju për shkak marveshjes koalicionit, ka qenë nga objektivat e qeverisës ose e kryetarit. Unë personalisht pa ta kërku që kjo drejtori, mos me qenë me drejtori e parë që po më rrizajnu pak ma ndryshe, me qenë drejtori ambientit dhe parë që mirë po në komëri me realizu këtë kërkes nimen. Udhichet prej AKR-ës është në drejtori e shereje, në gjike, e cila po e bë një punë me ndojë shumë të mirë. Janë dy parqe në finalizim e Sipër, cilat të me thunë besej që finalizohen shumë shpejt, janë edhe dy të reja cilat janë e faza tenderusë dhe cilat shumë shpejt besej që dhe ato fillojnë të realizohen punimet në to. Gjithashtu për mes kampanjat të ndryshme bëhemi këto kësit në gjashme, menej që janë bjellë një numeri madhë i drënjve, i pëmve, edhe menej që Prishtina ka këgja shumë në vëvoj me trajtu që është në ambientalit, sepse po e shojmë problemet që kemi me ambient, po e shojmë
kaosin e madh në qytet edhe kjo do të pasë edhe më shumë fokus. Ju, gjithashtu edhe drejtoria e bujqësisë, një drejtori me një bugjet shumë të vogël. E kemi, ajo i ka krejt paret veç për subvencione, një projekt me kompaninë ADA. ADA, dhe... po, e cila gjithashtu me ndrej që drejtoreve bëjnë një punë të mirë në këtë drejtori, kemi disa të thëmës për këtë vit. Të të tjera, si u duken? Të tjerat, tash, për shembull, drejtorinë e shëndetësisë kemi pasë në ndryshime, unë kam një respekt veçantë për ish drejtorin, në pavarësisht që... Tash ti si është situata? Tash ti... Mendoj që është njëjtë, kemi nuk është që kam pa shumë lëvizje në këtë drejtim prej marrjes të mandatit, nuk është ai duhet edhe pak kohë, kuptoj pak drejtorat e ri, kur e marrin përgjegjësinë besoj që ju duhet në shtatë pak kohë me vepru, e di që është në procedurë si për më fillu qendra e mjekësisë familjare në Veternek, që ka qenë projekt i mahershëm, mirë po drejtoritë e tjera, drejtoria shërbimit publik gjithashtu ka pasur ndryshime, drejtoresha e re, po duket. Besoj që ndoshta është drejtoria që më shumë t'ju ka ndrur drejtorët. Po, absolutisht. Edhe në qeverisën e kaluam edhe tash bagi shpesh ka ndrur drejtorët. Drejtoria e financave është njëra prej drejtorive më të përgjegjshme në raport me këshilltarët komunal, raportet financiare zakonisht i merr parasysh krejt kërkesat, rekomandimet tona, edhe ka një bashkëpunim shumë të mirë me neve si asamblesë. Në drejtoria administratës. Edhe sa ju ka ndru drejtorët. Zotri Borov, ju faleminderit shumë që gjetët kohë, jeni pjesë sot në studio dhe besoj që këto themi disa nga vërejtjet e juaja do i marrin edhe parasysh edhe antarët e partisë tuaj që janë drejtorë, po edhe të tjerët që janë në ekzekutivin e komunës së Prishtinës. Ju faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Tani miq të dashur, ju ftoj të ndiqni rubrikën Ecje nëpër Prishtinë. Për Prishtinë, sot jemi në parku Ngërmia këtu në Kryeqytet dhe ne do të bëjmë një vizitë për të parë se cilat janë kushtet infrastrukturore këtu në këtë park dhe sa është e nevojshme që të investohet këtu. Mos harrojmë që gjatë dimrit në kryetari komunës së Prishtinës, zotri Selim Fasolli, pati premtuar që më njëherë sa po të marë koha e mirë, do të thotë në fillim të pravdherës, do të nisin së realizuarin një projekt tu në Parku Ngërmia për të përmirësuar kushtet për gjithë vizitorët që vinë këto. Nga këndet e lojrave këtu në Parku Ngërmia dhe kjo këtu besoj që edhe mund të vreni që është në gjendje pak më të mirë se ato të tjerat. Shumë shpesh vetë fëmijët që vinë këtu për të kaluar kohën, për të luajtur, por edhe prindërit e tyre shprehin nevojën që kësi këndet dhe kësi lojrat të tilla të shtohen sa më shumë përgjatë Parkut Ngërmia. Një kërkesë të tillë komuna e Prishtinës e ka marrë. Por, se kur do të nisë investuari dhe kur do të nisë shtuari kësi këndet të tilla të lojrave, këtë besoj që do na e tregojnë në një edicion tjetër, me qënë se ata i ftuam ne në këtë edicion, por refuzuan të vinë. Shtegut për këmësor, vizitorët këtu kanë kërkuar që të shtohet edhe ai për bicikleta. Një gjë e tillë është premtuar nga komuna, por duket se ende, siç e tham edhe më herët, nuk ka filluar të realizohet ky projekt. Përveç këtij shtegu këtu, që ju besoj edhe e dini, nuk ka tjetër ku mund të kalojnë qytetarët, e shpesh herë shfrytëzohet edhe për bicikleta.
shteg këtu, në për cilin po kaloj unë, shpesh, gjdo dit, shfrytëzohet nga shumë qytetarë të cilët këndej kalojnë duke ecur dhe më shumë duke vrapuar. Është një shteg prej 9 kilometrave, por që kur është krijuar në vitet 70, që kur është krijuar kjo stas, asnjëherë nuk ka pasur ndriçim ose ndonjë shenjë që tregon deri ku është i gjatë shtegu. Mos harrojmë se gjithë vrapuesit kanë kërkuar që këtu, që në orët e hershme të mëngjesit, në ora 5 kur vinë edhe pastaj edhe në vonë në mbrëmje ku jemi tani ne, kanë kërkuar që të ketë ndriçim publik i cili ende nuk është vendosur dhe besoj që mund shihet se sa terë është dhe pastaj ka dhe rrezik nga kafshë të ndryshme dhe më herët pam që kemi këtu shumë qenë e ndracak. Të nderuar miq të emisionit Ju Flet Prishtina, kaç kishim përgatitur për këtë edicion dhe mos harroni si zakonisht edhe mund të na gjeni në portalin klankosova.tv, në Ju Flet Prishtina, në YouTube po ashtu edhe në Facebook. Miru pafshim deri të shtunën e ardhshme.